Zonja e zotërim, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel. Kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni zjarret në Athinë kanë marrë jetën mbi 74 personave dhe qindra të tjerë janë lënduar. Mes viktimave dyshohet se ka edhe emigrantë shqiptar. Flakët kanë zënë në befasi njerëzit që kanë vdekur të përqafuar në mes të flakëve. Kryeministri Tsipras shpalli 3 ditë zije, ndërsa nga zonat e goditura mbërrin histori të rënda. Ndërkohë në Shqipëri dëmet e shkaktuara nga shiu dhe breshëri një ditë më parë janë në të gjithë vendin. Të mbjellat dhe frutat janë gati në pjekje për këtë vit dhe janë shkatërruar në disa zona në Elbasan. Breshëri rrëzoi çdo gjë në tokë për 5 minuta, ndërsa në Korrik për rënd shkatërruan edhe ura. Dëme ka edhe në jug dhe në veri. Në dyqanet e marketet e vogla në qytetet periferike dhe në fshatra gjenë rëndom ushqime të skaduara në shitje. Top Channel bëri një verifikim në Fushkruj, Laçe, Mamurras, ku u gjetën shumë produkte ose pa datë skadence ose tërësisht të skaduara. Ato përfundojnë sërish në treg duke i ulur çmimin, ndërsa ligji parashikon asgjësim. Kryetari i Gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori është konfirmuar në detyrë nga vetingu. Vendimi për Zaganjorin u dha në mungesë të tij. Në seancën paraardhëse ai sqaroi në sallë të gjitha pyetjet e anëtarëve të komisionit të vetingut, të cilët në fund nuk gjetën asnjë problem për gjykatësin e lartë. Biletat e avionit e udhëtimit me avion drejt Tiranës janë dyfishuar gjatë sezonit veror. Nga një kërkim i thjesht, rezulton se të udhëtosh pas 5 gushtit nga Milano në Tiranë kushton 549 euro, ndërsa nga Tirana në Milano bileta është 2 herë më pak. Ata që po paguajnë kostet e rritura janë emigrantët që kthehen në shtëpi. Në disiplinën e parë të garimit në kampionatin botror të rafting në Itali, Shqipëria zuri vendin e 9. Zbritja në Lum ishte gara e parë e një kampionati, ku përveç sportit bëhet edhe promovimi turistik. Shqipëria u përfaqësua në këtë event nga ekipi Albania Eagle. Zjarret në Athinë kanë marrë jetën mbi 74 personave dhe qindra të tjerë janë lënduar, ndërsa mes viktimave dyshohet se ka edhe emigrantë shqiptar. Flakët kanë zënë në befasi njerëzit që kanë vdekur të përqafuar në mes të flakëve. Athina është në emergjencë, ndërsa nga zonat e goditura mbërrin histori të rënda. Gazetari Artur Bibe dhe operatori Ilia Poçi sjellin detajet. Flakët e ferrit që ka dalë jashtë kontrollit në Athinë kanë marrë jetën të paktën 74 personave. Ka raportime se mes tyre janë edhe disa emigrantë shqiptar, por një gjë e tillë ende nuk konfirmohet. Ambasadorja Diana Hobdari bën me dije për Top Channel se zyrtarisht ka informacion për një shtetase shqiptare të lënduar jashtë rrezikut për jetën. Nuk ka të dhëna për të vdekur pasi autoritetet e kanë të pamundur të identifikojnë viktimat deri tani. Përparim Vuca, emigrant prej më shumë se 15 vitesh në Athinë, tregon se zjarri nisi papritur dhe u përhap shumë shpejt. Ne po shikonim që është 50 km larg, po i të televizore një zjarr që kishte rënë ani, kur papritur filloi edhe këtu në një zonë rreth 2 km nga këtu. Kam një shtëpi që punoj gjithmonë aty, e përmbaj, edhe hut me ujë shikoj çfarë po bëhet. Kur 20 metra larg meje, shpërtheu pishat, sikur po hisin bomba. Episodi më i tmerrshëm që kur zjarret u përhapën me shpejtësi është ai i regjistruar në mati të Atikës, ku vullnetarët e kryqit të kuq gjetën 26 trupa njerëzish, shumë prej të cilëve nëna me fëmijë, të përqafuar me njëri tjetrin. Jo të pakt janë edhe ata që janë mbytur duke u hedhur në det për t'i shpëtuar flakëve, siç ndodhi në zonën e Artemidës. Jemi gjallë. Kjo ka rëndësi. Faleminderit Zotit që ishte deti, shkuam atje sepse flakët po na ndiqnin. Na kujtoi Pompejin me Vezuvin. Zjarri u ndes shumë shpejt. As nuk e kuptuam çfarë ndodhi. U nisëm rresht për në det. Qindra vet janë evakuar me varka dhe helikopter. Spitalet janë në gjendje emergjence. U bllokuam nga tymi. U bllokuam, nuk vinin dot frym. Brenda shtëpi. Autoritetet presin rritje të numrit të viktimave, ndërsa 150 persona janë shtruar në spital. 15 vatra zjarri u aktivizuan njëkohësisht në 3 zona të ndryshme, tha zëdhënësi i qeverisë, dhe besohet se kanë qenë të qëllimshme në shtëpitë e braktisura e që janë vënë në shënjestër të grabitësve. Greqia ka kërkuar dron nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të diktuar dhe zbuluar çdo aktivitet të dyshimt në ditët në vazhdim, konfirmoi zëdhënësi.
Në një mesazh drejtuar kombit, kryeministri grek Aleksis Tsipras shpalli 3 ditë zie. Ai tha se nuk duhet të lejojmë që zia të na mposhtë, ndërsa në respekt të atyre që humbën jetën, premtoi se do të kërkohen shkaqet e kësaj tragjedie. Ότι δεν υπάρχει τίποτε πιο πολύτιμο από την ανθρώπινη ζωή. Nuk ka fjalë për të përshkruar ndjenjat e të gjithëve ne, gjatë këtyre orëve që vendi po përjeton një tragjedi të papar. Janë me 10 persona që kanë humbur jetën. Prandaj dhe është e papërballueshme dhimbja për çdo qytetare dhe çdo qytetar. Më shumë për ato familje që humbën njerëzit e tyre të dashur, por edhe për çdo njërin prej nesh që mban një post me përgjegjësi. Sot Greqia është në zi. Në kujtim të atyre që humbën jetën, shpallim 3 ditë zie kombëtare. Por nuk duhet lejojmë që zia të na mposhtë. Këto orë janë orë beteje, uniteti, guximi dhe mbi të gjitha janë orë solidariteti. Vetëm kështu të gjithë së bashku mund të përballemi me tragjedinë. Greqia është duke kaluar një sprovë të madhe. Në momente të tilla nuk ka dallime mes nesh. Do të vi momenti edhe për to kur të kërkojmë shpresoj në respekt të vdekurve shkaqet e kësaj që ndodhi. Tani është akoma koha për mobilizim dhe për betejë. Të betejës për të shpëtuar atë që mund të shpëtohet, të betejës për të fituar mbi zjarret, të betejës që të gjejmë ata që figurojnë të humbur. Nuk duhet të vajtojmë jetë të tjera të humbura. Askush nuk do të harrohet. Shteti nuk do të lërë askënd pa ndihmuar. Asgjë nuk do të mbetet pa përgjigje. Me unitet dhe besim tek forcat tona, ne do të qëndrojmë në këmbë. Και να απαλύνουμε τον πόνο όσων έχουν πληγεί. Në Greqi jeton një komunitet shumë i madh emigrantësh shqiptar dhe ata i gjen në çdo hapësirë të këtij vendi dhe veçanërisht në zonën e goditur nga flakët në Athinë, ndërsa vijoni identifikimi i viktimave të zjarreve, lajmet se mes tyre ka edhe shumë shqiptarë ende nuk janë konfirmuar 100%. Ne pas pak do të lidhemi me korrespondentin tonë në Athinë Artur Bibe, i cili prej 2 ditësh po ndjek gjithë ngjarjen e rëndë që ka goditur Athinën në kulmin e sezonit turistik. Ju bëjmë dije se në vendin e ngjarjes ka media mbar globale, të cilat po raportojnë në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Athinë dhe nuk kuptohen edhe vështirësitë teknike. Dërsa Greqia është pushtuar nga flakët, Shqipëria u godit nga shiu dhe breshri një ditë më parë që la pasoja në të gjithë vendin. Të mbjellat dhe frutat gati në pikje për këtë vit janë shkatëruar në disa zona në Elbasan. Breshri rrëzoi çdo gjë në tokë për 5 minuta, ndërsa në Korçë përrejnë shkatëruan edhe ura. Dëme ka edhe në jug dhe në veri. Ne do të ndjekim raportin që kanë sjell korrespondentët tanë në Elbasan, Korçë, Gjirokastër dhe Bulqiz. Në Elbasan, njësitë administrative Labinot, Mal dhe Funar janë zonat më të prekura nga stuhia e një dite më parë, ndërkohë që në qytet stuhia nuk zjati më tepër se 5 minuta, në këto zona breshëri ka zjatur më shumë se 1 orë, duke shkatruar çdo gjë të mbjella dhe pemtari. Përballë kësaj fatkeqësie të natyrës, fermerët kërkojnë ndihmë pasi puna dhe mundi të ardhurat e një viti të tërë u shkatruan. Ka më 1 orë breshën më tepër, e ka bën shumë dëm. Vend shtetit vetë dorë në zemër. Në animojnë, nën pjesëtar familje me këtë lloj malli nuk e të bësh më. Tonë që unë as punë, s'kam as gjë, as migracion, me këtë mahem. Që shikoni edhe vetë damat janë konsiderueshme. Sidomos të gjitha, domatën, molla, rrushi. O kompani peshë që kemi janë dëmtuar komplet, nuk kemi asnjë taron tjetër nga ata mashim neve me. Grupet e punës së bashkisë dhe drejtorisë rajonale të bujqësisë janë në terren për verifikimin e dëmeve. Kjo është një fatkeqësi natyrore, kuptohet, përtej kësaj Bashkia e Elbasan, ne që nga dita e djeshme, pas ditës së djeshme, në bashkëpunim me emergjencën civile të bashkisë, kemi komunikuar edhe me drejtorinë rajonale të bujqësisë dhe kemi ngrit grupet e punës që sot në mëngjes i kemi shpërndarë në të gjithë fshatet e njësisë për të evidentuar këto dëme që janë shkaktuar nga breshti ditës së djeshme. Ne do të bëjmë procedurat edhe të kompletojmë dosjet sipas ligjeve dhe rregullave që kanë emergjencën civile të shtetit dhe do të bëjmë maksimumin për të shpërblyer këto dëme që janë shkaktuar nga ky bresh. Rreshje të shumta dhe moti i keq kanë shkaktuar dëme në disa fshatra të Korçës. Sektori më i prekur mbetet bujqësia ku kultura të ndryshme janë shkatëruar, ndërkohë që një ditë më parë në fshatin Goskov si pasojë e vërshimit të Porojt u dëmtuan disa mjete por edhe biznese. Në Porodin dhe Goskov ka patur dëmtime të kulturave bujqësore si domatja, patatja, qepa dhe misri. Si rezultati kësaj përmbytje, ne janë përmbytur tokat bujqësore të gjitha prodhime, domate, patate, edhe shtëpia ka hyrë ujit në për bodrume, në për magazina, në për salla njerëzve, është shumë shqetësim i madh kjo. Neve një shitën a birë dhe qatje bllokohet uji, ajo tubo që është inekzistente për mendimin tim, ajo bëhet sebeb që bllokohet lumi dhe pastaj këtë fryhet tër kanali, dhe del në rruga kryesore ande dhe merr parcelat me radhë. Nga shirat e tepra që ranë,
Breshri, vendi është i thyer ku janë tubacionet e ujit të pishëm, dhe i ka dëmtuar, i ka prishur në mas. Pucetat që ishin me cimento që shpërndashe ujë në përlinjat, janë të shkatëruara. Për situatën e krijuar nga shiu e breshëri sipas përfaqësuesve të drejtorisë së bujqësisë Korç, zgjidhja është sigurimi i të mbjellave, pasi nuk ka mekanizma të tjerë për t'u ardhur në ndihmë fermerëve. Drejtoria e bujqësisë, në bashkëpunim me Bashkinë e Korçës, por dhe me njësinë administrative të Voskopit, por dhe të Voskopojës, kemi vajtur në këto fshatra, kemi parë, ka pasur një dem të konsiderueshëm, breshëri ka qenë i një kohë të shkurtër, por i sasive të mëdhaja, ne thjesht kemi bërë verifikime të demeve dhe sipas detyrave që na ngarkon Ministria e Linjës, që është Ministria e Bujqësisë, do t'japim informacionin e duhur dhe do të marrim, mendoj, të gjitha këshillat e nevojshme nga Ministria e Bujqësisë. Në të gjithë luginën e Dropullit, dëmet për stuhisë të hënës kanë prekur sidomos parcelat e mbjella me misër. Disa 10 hektar në zonën e Dropullit të sipërm dhe të poshtëm, libohove nepravisht, janë shkatëruar plotësisht për erës dhe breshërit. 10 minuta ka ardhur stuhia këtu. Stuhia e pa parë. Nuk shikoje do që të dilje dimetro. Kur erdhëm këtu te misrat, mund të themi që kishte hedhur edhe 10%. Ajo ere fort që bëri, mund të kishte hedhur edhe 10% misi që ka shtirë në tokë. Disa fermerë në Lunxheri raportojnë dëmtime në rastin 40% të prodhimit vjetor të frutave të stinës. Në Bulqiz, dëmët më të mëdha raportohen nga Gjorica dhe në Shupenza. Vrasjet e djeshme kanë shkaktuar shumë dëme, rrushin e kanë prish komplet. I kanë qarë kokët komplet, të fasullet i kanë lëshu komplet lullet në tokë. Molla, derdha, në përgjithësi gjithë kulturat bujqësore i ka dëmtu, sepse rani breshër jashtëzakonisht i madh. Kulturat bujqësore që janë më të dëmtuara është misri, është tek molla, tek kumulla. Fermerët thonë se nuk mundën të parandalonin dëmet pasi furtuna i zuri në befasi. Ky është Top Channel. Në dyqanet dhe marketet e vogla në qytetet periferike dhe në fshatra gjen rëndom ushqime të skaduara në shitje. Top Channel bëri një verifikim në fushkruj Lajme Mamurras, ku u gjetën shumë produkte ose pa datë skadence ose të rësisht të skaduara. Ato u përfundojnë sërish në treg duke i ulur çmimin, ndërsa ligji parashikon asgjësim. Çdo ditë në Shqipëri skadojnë me qindra ton ushqime. Ligji i detyron bizneset që ushqimet e skaduara t'i depozitojë pranë autoritetit kombëtar të ushqimit, i cili më pas i asgjëson ato. Por çfarë ndodh në të vërtetë? Ushqimet e skaduara hiqen nga raftet e supermarketeve të mëdha dhe shiten me një çmim më të lirë në dyqanet e fshatrave dhe qyteteve, ku më pas konsumatori i merr ato. Disa i blejnë për shkak të kushteve të rënda ekonomike, disa të tjerë për mungesës së informacionit se çfarë shkaktojnë këto ushqime në organizmin e njeriut. Këto ushqime u nimora në dyqanet e qyteteve të Laçit dhe të Fushkrujës, disa prej tyre janë të skaduara dhe në disa të tjera nuk është shënuar data e skadencës, edhe pse shitësit e dinin që ishin duke tregtuar ushqime jo cilësore, përsëri ata i shërbenin konsumatorit. Kryetari i gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori është konfirmuar në detyrë nga Vetingo. Xhezair Zaganjori mungoi në ditën vendimtare të karrierës së tij, por gjyqtari i lartë dhe njëkohësisht kryetari i gjykatës supreme e dëgjoi nga zyra vendimin që e nxori fitimtar gjatë procesit të skanimit të drejtësisë. Konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit zotit Xhezair Zaganjori me detyrë gjyqtar, kryetar në gjykatën e lartë të Republikës së Shqipërisë. Gjatë shpalljes së këtij rezultati përveç medias së Gardës, e pranishme ishte vetëm zëdhënësia e gjykatës së lartë, por kryegjyqtari Xhezair Zaganjori e provoi të premte peshën e Vetingut, kur ul përballë komisionerëve të pavarur të kualifikimit, duke u kthyer për herë të parë nga një gjyqtar karriere në avokat i vetes. Në seancën dëgjimore, gjyqtari i lartë rrëzoi gjetjet e KPK-s dhe të ILTKPI-s mbi pasuritë e vendosura që komisionerët i parashtruan si të pajustifikuara. Xhezair Zaganjori deklaroi se provat tregojnë të kundërtën, sepse sipas tij apartamenti, zyra, biblioteka dhe një bodrum nuk janë blerë, por janë një investim familjar pas privatizimit të një trualli të trashëguar.
Por tashmë që kryetari i gjykatës së lartë e kaloi provimin më të vështirë të jetës së tij profesionale, derisa sitja e vettingut të përfundoi, ai drejton një gjykatë që gjendet në krizë, sepse është e vështirë të krijohet kolegji penal. 3 antarë të gjykatës së lartë janë shkarkuar nga vettingu, ndërsa fati 1/4 që u konfirmua në detyrë është në pikpyetje në shkallën e dytë. Të mërkurën do të shpallet vendimi për gjyqtarin e lartë Ardian Vorani, ndërkohë që në datën 30 Korrik do të jetë në nethet e vettingut me Dibici. Nga gjykata e lartë kanë mbetur pa marrë ftesën për në seancë dëgjimore vetëm 2 antarë, Artan Broci e Shkrizen Selimi. Gjatë ditës ishte para vettingut edhe prokurori i Korçës Elsion Sadiku, të cilët i dolën probleme me pasuritë dhe aftësitë profesionale. Ambasada Amerikane e cilësoi si dështim të gjithë partive mosmiratimin e ligjit që lejon të shkollës së magjistraturës pranimet e reja. Kjo shkollë që përgatit gjyqtar dhe prokuror është shumë e rëndësishme në momentin kur vettingu po zbraz me shpejtësi sistemin e drejtësisë. Të caktosh gjyqtar dhe prokuror në sistemin e drejtësisë duhet të kalosh përmes shkollës së magjistraturës, por studentët që u diplomuan këtë vit nuk mund ta kalojnë ende këtë prag. Po ashtu në vjesht, shkolla nuk do të mund të prej student të rinj. Ironike, por faji gjendet tek reforma në drejtësi, pasi këtë ngër që ka shkaktuar mungesa e Këshillit të Lartë gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të prokurorisë. Parlamenti mbylli sesionin duke mos i dhënë përgjigje pozitive shqetësimit të 27 prillit të drejtorit të shkollës së magjistraturës për ndryshimin e ligjit, si për konkursin e të rinjve, edhe për emërimin e të diplomuarve. Letra që më vonë u përkthye në nismë ligjvënëse nga socialistët kërkonte një situatë që me gjithë disa lëkundje të LSI-s, opozita në total nuk e pranoi. Vlerësojmë se vetmja zgjedhje është marrja e iniciativës legjislative që deri në krijimin e Këshillit të Lartë gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të prokurorisë të ngarkohet shkolla e magjistraturës jo më vonë se muaji tetor për organizimin e konkursit për pranimin e 25 kandidatëve për magjistrat ose më shumë në rast se nevojitet për funksionimin e sistemit. Duhet një ndërhyrje ligjore që të lejojë Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe prokurorin e përgjithshëm të emërojë dhe caktojë në pozicione kandidatët magjistrat të diplomuar deri në krijimin e Këshillit të Lartë gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të prokurorisë. Më shumë se paragrafi për studentët që do duhet të nisnin magjistraturën në vjesht, shkak për bllokimin e nismës në parlament ishte se në mungesë të Këshillit të Lartë të prokurorisë, po i krijoi hapësirë me ligj artamarkut për caktimin e detyrë të prokurorëve të rinj. Sipas opozitës, kjo do të ishte një tjetër kapje sistemit nga qeveria me kryeprokuroren e përkohshme, që u zgjodh në dhjetor pa vetting, me shumicë të thjesht votash dhe jo sipas dispozitës kushtetuese, por sipas një interpretimi nga misionet ndërkombëtare Euralius dhe Obdat të dispozitave tranzitore të ligjit për prokurorin. Por ky nuk është i vetmi kontestim i Partisë Demokratike. Konsensusi që shkolla e magjistraturës gëzonte që prej vitit 1997 u thye në vitin 2014 kur mazhoranca APS LSI bëri një ndryshim në ligj, përmes të cilit shtoi në bordin drejtues përfaqësues nga Ministria e Drejtësisë, Avokatura e Shtetit dhe Ministria e Arsimit. Deri në këtë vit shkolla drejtohej nga një bord në varësi të KLD-s, jashtë ndikimit të qeverisë dhe parlamentit, pasi shumica i takon gjyqësorit. Tashmë ajo shihet prej opozitës si një shkollë partie. Por ambasada amerikane në Tiranë shef mos kalimin e ndryshimeve ligjore si një dështim të gjitha partive në parlament. I ngarkuari me punë David Muniz tha se politikanët treguan se kanë frikë nga sundimi i ligjit. Kuvendi mbylli dje sesionin 6 mujor me një bilans ku mbizotruan tensionet dhe mungesa e konsensusit. Të ndjekemi në dritë Marakun. Në mbylljet e seancës së fundit plenare për këtë sesion parlamentare, Edi Rama mblodhi deputetët socialistë për drek. Ndryshimet në qeveritë e paralajmëruara për shtator duket se janë harruar dhe kryeministri nuk i kishte përmendur, por deputetët janë paralajmëruar për mundësinë e një seance të jashtëzakonshme në gusht, me shpresën e gjetjes së një kompromisi me të paktën një pjesë të opozitës për sa i përket shkollës së magjistraturës apo për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Një indicie dha në seancën e fundit edhe vetë Gramuzi Ruçi. Nëse do të duhet për të thirrur kuvendi që institucionet e tjera që kanë të bëjnë me hapjen e rrugës të kandidatëve që ka presidenti apo kuvendi, si për gjykatën kushtetuese ashtu dhe për gjykatën e lartë, nuk do të rresh që në çdo kohë të thirret kuvendi. Edhe nëse parlamenti rimblidhet për të gëzuar një konsensus i qoftë dhe të pjesshëm, bilanci i këtij sesioni do të ishte bindshëm në favor të konfliktit. Si një përjashtim i këtij rregulli ngjan miratimi i ligjit për vettingun në polici, që mori dhe votat e LSI-s. Konflikti që mbizotëroi këtë sesion u paralajmërua që në mbylljet e sesionit kaluar, ku mazhoranca votoi mes tymuesve dhe vezëve artamarkun si prokurore të përgjithshme të përkohshme. Mbyllet votimi, 69 vota pro, 2 kundër, 2 abstenim. Betohem.
E një taklim vazhdoi me rifillimin e punimeve në janar. Protesta dhe bllokimi i fortores u bë i përjavshëm duke u kthyer në normalitet, ndërsa nuk munguan as konfrontimet. Në drejtim të qeverisë u hodh shumë çka. Çizmja dhe turiste Monika Kryemadit u pasua nga mielli. Nuk mungoi lëshimi i kartonave, si dhe mbeti në tentativë fluturimi i ekranëve. Njëherë mori zemër të kundërpërgjigjej Ditmir Bushati, por u pendua dhe kërkoi ndjes. Ky ishte sesioni parlamentar ku ndërprerjet e seancave zgjatën më shumë se vetë seancat. Po shem. Por opozita e gjeti një formë të re komunikimi, aty ku media nuk lejohej, fjalimet nga Facebooku. Mbajtja e status quo-s është e pamundur. Në regjinë e Lulzim Bashës nuk munguan as skenimet, nga peshqit e mëdhenj të Toyota Yaris që shkarkonte milionat në kuvend. Po të blokuan integrimin. Teatri parlamentar sfidoi kështu teatrin kombëtar, të cilin me ligj e çoi drejt prishjes. Nga rënja e euros, qeveria ka siguruar një përfitim të cilin nuk do të mund të arrinte kaq shpejt. Bëhet fjalë për uljen e borxhit publik që aktualisht është në 69.9%. Rënja e euros ndaj lekut ka dëmtuar të ardhurat që qeveria mbledh në buxhet, por ajo ka sjellë një përfitim shumë të madh për financat e shtetit, uljen e borxhit publik. Në fund të vitit të kaluar, borxhi publik ishte 1.088 miliard lek, ose sa 69.9% e prodhimit kombëtar. Por gati gjysma e kësaj shifre ishte borxhi i jashtëm, pjesën ndërmuese të cilit qeveria e ka marrë në monedhën euro në formën e kredive ose përmes eurobondeve të emetuara në tregjet ndërkombëtare. Por krahasuar me fundin e 2017-s, euro është zhvlerësuar me rreth 6% ndaj lekut, duke zbritur nga 134 lek që ishte në rreth 125.8 lek aktualisht. Sipas për llogaritjeve të Ministrisë së Financave, kjo rënje e ndjeshme e euros ka ulur borxhin publik të Shqipërisë me 1.5 deri në 2% të prodhimit kombëtar. Por si e lehtëson rënja e euros borxhin e shtetit? Qeveria i mbledh ardhurat nga taksat në lek. Rrjedhimisht për të shlyer borxhet që ka marrë në euro, ajo tani duhet të shpenzojë më pak para. Ky është mekanizmi i parë. Mekanizmi i dytë është ulja e peshës së borxhit në ekonomi. Kjo pasi 3.8 miliardë eurot që qeveria ka marrë borxh nga jashtë, tashmë ka një vlerë më të ulët në lek dhe rrjedhimisht në prodhimin kombëtar. Pavarësisht se ka ulur të ardhurat nga taksat, zhvlerësimi i ndjeshëm i euros ndaj lekut është një frymarrje goxha e madhe për financat e shtetit. Por kjo është një ulje e paqëndrueshme. Në rast se euro do të forcohej, atëherë efekti në borxhin publik do të ishte i kundërti. Ndaj, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Komisioni Evropian i kanë kërkuar qeverisë që të vazhdojë uljen e borxhit të lartë publik, derisa bara e detyrimeve publike të bjerë në nivele që nuk e rrezikojnë ekonominë. Është hapur tenderi për dhënien me koncesion të rrugës së re Milot Baldren. Kompania ANK ka marrë bonusin nga qeveria për projektin që thuhet se kushton 161 milion euro, por që në fund të 13 viteve fatura për 17 kilometra rrugë do të jetë 217 milion euro që do të paguhen nga taksa paguesit nëpërmjet buxhetit të shtetit. Biletat e udhëtimit me avion drejt Tiranës janë dyfishuar gjatë sezonit veror. Nga një kërkim i thjeshtë rezulton se të udhëtosh pas 5 gushtit nga Milano në Tiranë kushton 549 euro, ndërsa nga Tirana në Milano bileta është 2 herë më pak. Ata që po paguajnë kostot e rritura janë emigrantët që kthehen në shtëpi. Numri i lartë i emigrantëve që duan të kalojnë pushimet në Shqipëri ka bërë që biletat vajtja ardhja avionëve nga jashtë për në drejtim të Tiranës këtë verë të jenë shumë të shtrenjta se anasjelltas. Dhe sigurisht shtetet që kanë numrin më të madh të emigrantëve shqiptar kanë luhatjet më të mëdha, duke krijuar më shumë mundësi përfitimi për kompanitë ajrore që operojnë në vendin tonë që shfrytëzojnë konjunkturën e tregut me konkurrencë të ulët në linja dhe mungesën e aeroporteve alternative në Shqipëri. Kështu, kostot e udhëtimit në linjat nga aeroportet kryesore të Italisë, Roma dhe Milano janë gati 2 fish më të larta se destinacioni i kundërt. Sipas motorit të kërkimit Expedia, çmimi një bilete nga Milano për në Tiranë në datën 5 gusht dhe kthimin 12 gusht kushton $549, ndërsa një bilet vajtja ardhje me të njëjtat data nga Rinasi për në Milano kushton më shumë se 2 herë më pak, $260. 2 fish më shtrenjtë janë dhe biletat vajtja ardhje Rom-Tiranë krahasuar me drejtimin e kundërt në të njëjtat data.
Edhe emigrantët nga Gjermania, nëse do të nisen nga Frankfurti në drejtim të Tiranës, duhet i paguajnë çmimet e biletave rreth 50% më shtrenjtë. $634 kushton një bilet Frankfurt-Tiranë me vajtje në 5 gusht dhe kthimi në 12 gusht, kurse e njëjta bilet në të njëjtat data, por me destinacion Tiranë-Frankfurt, është rreth $200 më e lirë. Më i shtrenjtë është edhe destinacioni tjetër Londra, sipas Expedias. Në 5 gusht nga kryeqyteti i Anglisë në drejtim të Tiranës mund të blesh një bilet vajtje ardhje për $518, ndërsa nga Tirana për në Londër bileta që përfshin dhe kthimin kushton $430. Destinacioni grek është ai me luhatjen më të vogël me vetëm €30. Kjo pasi shumica e emigrantëve preferojnë të vinë drejt Shqipërisë në rrugë toksore me automjete, duke bërë që avioni të jetë një zgjedhje e dytë. Italianët gjithmonë më shumë po vinë në Shqipëri për turizëm. Familjet italiane, duke preferuar çmimet e ulta, i drejtohen Ksamilit, Sarandës apo edhe Vlorës, dhe për t'i ndihmuar ata në Shqipëri kanë bërritur edhe policë italian që patrullojnë bashkarisht me shqiptarët. Eni Ferhati bisedoi me policët italian që sot po patrullonin në Golem. Buongiorno. Come va? Antonio Fiore ka lënë Italinë dhe prej disa ditësh po patrullon në Vlorë së bashku me kolegët shqiptar për t'i ardhur në ndihmë pushuesve të shumtë nga vendi i tij. Antonio është koordinatori i migrimit në policinë e Barit dhe ka vënë re se vit pas viti italianët po e frekuentojnë gjithnjë e më shumë Shqipërinë. La missione qui di collaborazione. Kemi ardhur këtu dhe kemi nisur patrullimin së bashku me kolegët shqiptar që më 16 korrik dhe do të shërbejmë deri më 31 gusht. Gjatë 2 viteve të fundit, numri i shtetasve italian që zgjedhin Shqipërinë për të kaluar pushimet është trefishuar. Italianët e zgjedhin Shqipërinë sepse ka vende shumë të bukura dhe ofron çmime të mira. Kemi një bashkëpunim shumë të mirë me kolegët e policisë shqiptare. Fiore është një nga 6 efektivet italian që kanë bërritur në Shqipëri për masat gjatë sezonit turistik. Ai thotë se ka kontaktuar me disa turistë nga vendi i tij. Sulla costa di Valona che arriva fino a Saranda. Pasi vinë në Vlorë, pushuesit italian lëvizin drejt Sarandës, Ksamilit, por edhe destinacione të tjera. I kemi ndihmuar për të gjetur rrugën, ndërsa një qytetar italian, me sa duket ishte apasionuar ai shumë me Shqipërinë, sa kishte harruar dhe kishte shkelur afatet e qëndrimit. Por në Vlorë nuk ka vetëm turistë italian. Kemi hasur turistë ndryshëm, përveç turistëve italian, siç e thatë edhe juve, ka pasur turistë gjerman, rumun, kosovar, kryesisht malazez dhe nga vendet të tjera të ndryshme. Kemi komunikuar anglisht ose italisht. Edhe në plazhe policia vijon shpërndarjen e fletpalosjeve për orientimin e turistëve të huaj. Në disiplinën e parë të garimit në kampionatin botëror të rafting në Itali, Shqipëria zuri vendin e 9. Zbritja në Lumi ishte gara e parë e një kampionati, ku përveç sportit bëhet edhe promovimi turistik. Shqipëria u përfaqësua në këtë event nga ekipi i Albania